Bacashash, gëzuar vitin e ri 2021. Shiku së ndërruar, mi auru Bacashash vitin e ri, është mi auru krejt shqiptarisë dhe miqve tanë. Gëzuar. Faleminderit. Aty ne që janë duke na shuar. Një ndër rojet e pakt të muzikës folklorike. Të duam, jetofsh. Edhe ja i 100 plus. Sa ato që jetë, shka ki jetu dhe ishtash ishtë përsi bëja sa, përsa shash. Milon. Hajnin të na onë, vjedhe dhe ti vjetuj atë janë. Ma lete, kam. Zanati jo. Përsa për të regredeti, këmë këthy në ero. Mirja ki bo. Bo një tash dukat, se u hyp dukat, edhe ma pak doken. Shaqir hoti. Falinderit përsa shash.
Faleminderit Bendi, na u ka bashkangjitur sikur të ndëruar sonte edhe Besi me Def dhe Bulla me Harmonik. Besi and Bulla, fitimi, po është i njohur në botë shtazore si Bulla. Faleminderit që na keni ardhur. Orkestrën si gjithmonë në formën e duhur dhe çika shumë bukur këtë bo bari krejt, jeshil. Mes ju shë Elberi se ka marrë kënë gatë barit me mej. Për ndryshe komplimente. Gëzuar 2021. Mirë po, me së gëzohi shumë se 2021 nuk i ka krejt numrat mi marrë ndorë 2021 se viç nishin e ka të vetin, pëdin. Prap 2020, koalicion pa bo me 2020 s'ka gjopi 2021. Bartë në krejt të lëshe që i kina pas. Me gjithate, gëzuar. Me mu sonte aktorja e mrekullueshme, ma e dashura e mo për publikun, kështu fol për veti, dhe qëtash, Edita Dula. Faleminderit Edita që na ke ardhur, po sonte në rol si zakonisht, urime. Me uri u duhet, a? Qështë anë? Ditin e ri. Populli i dashur i Kosovës, urime vitin 2021, inshallah po këfillëm najherë. Klub goja. Falenderojmë sponsorët që gjatë gjithë vitit nga kanë përcjellur, është Altrade Center. Altrade Center, kompania famshme për ndërtimin e banesave kualitative dhe një herë t'i falenderojmë të gjithë bashkëpunëtorët, bashkëqytetarët dhe ju urojmë që të gjithë shqiptarëve dhe miqve tanë vitin e ri 2021. Për kualitetet e ndërtimit saj kemi folur dhe do të flasim prap Linda Premium Residence number 1. Faleminderit shumë, Linda Premium Residence Altrade Center. Faleminderit. Nibi TV ka bërë një dhuratë, veç shkarko aplikacionin në Smart TV, telefon, kompjuter, ku dush në tri pajisje, mund është me këqyrë dhe me uknaq me kalale Shqip, se mos po harroni gjuhën atje. Me siguri këtë dhuratë do t'japim një mësafir që na inkuadrohet pak ma vonë nga jashtë Kosovës. Faleminderit shumë Nimi TV. Nalem, kemi kafe, Prince Cafe, dhurata ma vonë, Komodita, Une, Edita, pastaj Anea, bijuteria Anea, faleminderit shumë bijuteria Anea për lukun e studios son. Grand Dekor ka bu punën e dorës, faleminderit shumë Grand Dekor Anea, love keni. Dhe shkojmë të Hymeri Kleman, Hymeri, du më thonë Meister, kompania me Hymerin dhe me Mjeshtrin. A sonte Hymeri është aktivizuar pak si ma te për më rastin e festes dhe dëgjene me vëmendje. Për shkak të festes, bujaria e kompanis që shtinglën sonte 10 bursa nga Meister për 10 familje që kanë kushtet ma të dopta. 10 herë 1600 euro në vjetë, bojnë 16.000 euro, Hymeri na ka besu neve, na do t'i shpëndojmë si oksigen 10 bursa në 10 familje. Bravo! Okej, më suguti, edhe pak, tash Hymeri, kjo ke Majsteri e njëta kompani, du më thonë Majsteri 10 bursa, këthejme te Hymeri, një kompani është, Hymeri, Majsteri dhe Mjeshtri, te Hymeri një lift special, i cili është për shtëpit 2 katëshe, jo lift asoj për 20 vetë, lift special një ndërtojnë një familjes që kanë femi me nevojat të veçanta me hypë edhe me shdrypë kur dënë. Hymeri, po pra, bravo! Falinderit gjitha kompanit që kanë bashkëpunuar me ne. Mirë po, pra se të shkojmë të mësafir të radhes, ne herë një anisim nëzehem me këta tontë, apetit, se dhe ata me janë të nëzeh, eftojme klarinetistin ton nga shkupi që sonte për herë parë vjen në oksigen, Arben Aslanaj. Një instrumental të bukur duke shpresuar që shqiptarëve po vjen pranvera që tha dhe aktorja jon, mos po kthillemi, Arbeni dhe shokët e vet. Thank you.
Aslanaj dhe shok dhe shoqet e veta. Arben, gëzuar vitin e ri. Urime 2021 ishte gjithve, në emër këtë orkestrës. Ju lumshin dorë se na keni kënaq. Faleminderit. Mosh më di çka është kjo, se u mashe disa herë me të pru bakshish, po thësha e ke kuptuar ti se viti i ri. Jo. Që? Mu që din çto është kjo, ta fali. Bakshish. E ku marru? Marru si çdoke. Po da, apo ai u kujtohet për po. Që vetë ku marru në shtëpi kat dal dal e ki original që e doni me orkestër, Losh. Doni me orkestër. E Arjoni, shka Arjoni, ma qënë 10 në Gjakov të mama. Arben Aslanaj, dhe Oxygen Band. Që shmaki disponimin? Shumë të mire kam, shumë je humores. Zdi ma spari pëse ishtina veti të në kësi vërca me organizu vitria, pëden. Tim shte, u duv me mnall, u duv me mnall, me dhu nalo. Nalo ka dole. Nalo, nalo se jemi në televizion. Ti zduruosh pa dole në televizion. E dit, vetë tha për du me organizu. Po, thash, po... Thash që po, urna, hajde të nga. Po, qëtash po mbjen men, mu ma spari, diaspora nuk janë. Ku mi marë na kikirika të këto sanet mi qitë në për ta pëllin? Hajtë! I manën mam! Jo, s'moj mi majtë men edhe për vitiri i caft, bre, vitiri i caft. Se, bre? I caft, u kundi, aje ma spari të e pa që shikall shumë botok si krejt. Aje të e pa. Po mdo këtë e gjemilit flëkti pa skandala, për të në qeqma! Unë e zdi, apëtën qysh për nga edhe jo vëq këta, apëtën edhe najnë abo bajat, apëtën bajat. Unë e po e di. Adën të tranol të bo humar kërkush në këta futma, apëtën. Se? Apo kuftën se, njerëzve, gjënë të shpis, ju ka bo bajat e ju na, apëtën. Nuk ka nevoj ma me bo kësi sane humar. Ma për ty, ma, apëtën. Për ty e qënë që këmë një qëto det një protest shumë e madhe, apëtën, me plakata. Besim dina ik, bëllë ma në ki lotë, në ki qësi sene, abiden. A më angazhove vetë mi bo organizimin? Po të angazhova, po, bire që ati sa këqyri ka në ki firma s'pari, bire, se ti nervazë dhe pa njërin. Qërë po këllistën? Bire të këqyri. Këqyri që s'pëlqen? Jo mu më s'pët bërë. Aje ma s'pari, a din që, është që kjo që të fejke, që të qajke gjenë, therëm, është kjo? Pse e ki firë? Po, politikanë më qeshin. Jo, kjo është kanë vi. Në kena fonë s'kena vi të isi vjetë. Kjo... Po, ka i fshinë mësafirë t'la. Ashtë kjo në zimja? Qështë në zimja, rezitja. E rezitne që ashtë kështo. Po. Ajo që rënë në Dubai të në kohën. A, këto Ilberi më ka thonë një tjerë. A, Ilberi jo, se pra në e në majte. Ku ajo këto me kënu jo s'ka. Shka e jo? Jo. Kjo t'i drevish pak... E jo, kjo duke qëmë... Sten me kënu mirë edhe duket pak si kajri shysh, abden. I pahishëma? Ma i pahishëm se te është, para me nëjtë. Jo, bëse s'ka, bëk, s'ka kushka nëjtë. Jo, nuk banë. Kam penale? Jo. Politikanë i vëqishalla nuk i thirë, adem vëqishalla se qartë nga krejtë qartë. Nuk kom thirë politikanë. Nuk i thirë. Bëllu. Unë i pashë do mbi feqat e ma i rëtë kur kesh me pikata. Jo, nëse mi ka thirë më Rubikon Adriatiki. Jo, vëqishalla. Jo, është me dzisë, politikanë s'ka... Ka e kanë mërdhi, po këtë në kanë ngrija, kanë buë gërdinë. Ma prishë e natën? Shumë në kanë ngrija. A do me fshimo njerës, folë? I këqyri me rrath, po më duket edhe që kë... Jo, këzban, me kënu me së ideja! Me së ideja s'kina ku mi blekti së ideja, live, jo s'ba. Shije? Shije me t'kuqe. Lena do ku... Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mimos. Si je, Vesim? Mirë. A je mirë? Qa të që ti punat me? Urime vitiri. Falim dhejt shumë. Unë shakë i gëzu kur më thirët. Kusht ka thirë? Kusht? Ti? Unë ngrinë gjinja u mërdhin. E ditë si je? Aha. Shatë me të goja që e lëmë shëllë që këse për të nga i mizë nga i sëmë. Pi jush, mimos. Kusht shikë? A përdo më ullë djallë? Jo, djallë. Shka jërë dhe? Shaboni mimoza për Gjakoven, shaboni mimoza për Gjakoven. Kusari Lila, Vike, Edita Kusari Lila, që shi e mirë, besa motër e ka Edita emnin e ka, shabone. Mesës gja. Shëllë që i gojen. Mimoz. Asaj ti thëmë. Ani, ngom. Që e besim. Unë me pas dështë kisha firë, numërin të thëmë. Jo, kithirë. Aki 540, s'pa ta thëmë krejtë. Se bo është kohë. Pipi, tete, mra më ta. Po, me pas dështë kisha firë. Ku besim. Thëmë sho që e... Qysh Hej, që qenja një që ajsa i njëri të njëcës. Këtë mësë nësë kështë kështë e të folë. Nuk folë, mimozë. Jo, keni me folë. Hajtë, më shpishti me folë, më shpishti me të bo muzikë. Kanë me bo muzikë. Kanë mu, se jena të Gjakove, se mësë në keshin.
Shka bo në zoj, që shje që... U Gjakovës mas je përmenë, kena mu knaq. Qëre, besim, ku Gjakova, o krejt Kosova, o krejt Shqiptaria. A, po, qa bravo, hajt. Qa ti ku je ti, jom edhe une, edhe ena krejt tjertë. Kena mu knaq, besim, më djallë, me se prish natën e vitit ri. Ti e tu prish? Din, jo, bre, ti e din. Jo, ka ka jo do popli. Ku shumë re? Ti që je labja, nuk përdojnë lëma ata që. Albinin, a? Albinin? Po. A për ta pas ka bo vakcinin Albinin? Jo, jom të e prit Covidit, kush? Gambra mush, që shabë. E, o besim, më djallë. Nuk ju do në popli. Më djallë, se shtashe dhe do të ditë kimi pa. Shka bohët? Kimi pa zgjedhjet, kena mu knaq. Kena mu knaq kuptimin, kena mi ju lion me fol, mi qit voten, mu knaq. Me nashti mu vesh me pantolla sheza, hes pa e bëse blom. Jo, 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 djallë, jo, jo. E dita, që shi, a je mirë? A u ankove? Nuk, o së të fol, kosh, bërë pa djallë. Hajt, qik. Mi mos ku më kujtu që je ma edukune. Unë jam shumë. Shka mërë burë, se so ka ju do popli. Qërë besim, kur po a puna, me më thirë në telefon, për na i leja, për na i sanë, për më thirë. Po. A po, a? Po. A ka qashtu, a? Po. A po kitë që ta zojmë best shikusit këtë rënë. I këpër mi mos jenit pa të shush. Jo, djallë qysh këtë rënë. U, që jeti këtu në emision vetëm, a? Që jeti këtu të devolta? Ta shlirë për fulla? Që shapë të me spingut, ti mu devolt se ku me dita në e të këtë. Qush? Shka mërë, shka? Jo, spingut, si unë a erë dha qëtu në emision, për të kalëzoj që më këtë dhirë të dashur shikues. Besim dina më adhuran. Saher e saher ma përmend emrin në emision. Për mu duket si kur mëfton dhe ja që erëva. Qa që kjo kuptojnë? E di besim, s'muj me thonë që më dashuron, veç e di se më donë. Edhe e di besim që vitin e ri bashk me mua po e feston. Është shumë e bukur, apo jo? Ti neve pëna maltratan. Që besim, tash në notë serioze, orna. Tash po këthena si vendimarse, si politikane. Viti 2020 shkriju që këmë shëllet gojën. Nuk shkriju, nuk e do popli politike, në pikë. Nuk e do, ja. Pa nesë më bëni. Pa e di se nga të vini... E keqja e domës doshme, e kuptoj unë, e kuptoj, e di, e keqja e domës doshme. Pa nesë bohet, ma mirë s'ka që shbohet keq. Pa u bone. Unë e ty me të kërcnu, nuk të kërcnaj, ti e din. Unë e mu i me thonë, që se të shkarkoj edhe ty, si që shkarku ma ato që a i ke sendviqa. Kush ka unë ka sendviqa? Njoni, që do i ki thirë në emision, letash. A, a po. Tre jave, a ki pas, a ki vet, a ki shok, e shok, e Gjakovë, la, ke shlak. Nëjse, hajte, shkoja. Në cilën partijë të përnu? Mi mos, që u bre shkojnë shpiton? Jo, bre rri që të unë gëmë tash dhe i më fonë. E para. E dyta, mas në i shkaj e patëm nërmanë me thonë. Thirëshe një mas një qeveri, se qeveri së të thonë, më mërë besim se si janë këtat popullit. Populli ka vullnë tjetër, ka dëshirë tjetër. Shkriju qikë, se ku që vishë. Sta shta e pivot. Edhe pak, edhe pak. Jo për mdo këtë kuti tire të goja mas nejtë s'ka qare, a? Nuk ju do po, për bërë, jo, partini ju, kretë Kosova. Edhe që kështë të thonë, 2020 ke viti fështirë, besim. Ha. Ke viti fështirë, i runë, kena hupë shumë njerës. Edhe e kena ndi vetën, jo të dobishëm një anisi, për mdo këtë pak sytë pili vritë. Oh, jo, jo, jo. Edhe, po tash, 2021 do të me hi me shpresë, me gzim, me dashni. E ti, ato që ki A ti tash ki seksi, ky një mamë ndonë, veç tash para juve o ka bohët, e dini ju. Vëndë ka në mamë një pranu, po? Po së më ki thirë në emision, për të ka dhe i thirëshe ata stok for la. Kom bre thirësha. Që ata rani ki thirë, krejt, krejt, ati pojt, e dy të trejt, a po shka dhe. Krejt partit i thirëm. Jo, e di që i thirën e, për i giri thirë shtatë qeveri sërë në fund, ngot ashtë ti fund. Edhe, besim, po? Në diva që ki fest, edhe dikush dishush më tha që më ki thirë lezeqë, mërë, fort. Ta besimi për ka qefë, dhe qështë o marrë vesh me ata jo politika një, veç të pidin tash, po unë e di që kom vend të veçant në zemrën e ti edhe në emisionin e ti. Ka e në tranu, ka e do të politika, po në njështë është apë fulle. Pra ndaj edhe jeda, nga tash besim. Edhe thash s'muj kur ku tjetër me shku, veç të besimi edhe kena mi kujtu bashkë dhe njërës. Në vitin 2020, na ka shku viti të i përcil njërës ma dashën edhe të kulturës, edhe të artit, edhe të më smujt më mledh, e mi këndu, edhe mi një farë mënyrë mi u bë tribut për jetën edhe veprat e tyre. E upëm në xhmije Pagarushën, e upëm Lizë Çenën, në Gjakove upëm Ismet Pejen. Edhe me ardh tash para mendohet në Gjakoves kur thonë këndën gjinit Gjakoves o me Besim Dina, i moza kësari Lila. Jo, yeah, vish Besim gare, Dina. Besim, yeah. Ma, yeah. Ma djal Besim. Ja, yeah, po bëja i gare, ka shumë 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 tjerë, në dëgjam tash. E në veçanti, unë do mi lutë orkestrën që sfiqojnë Sweet Hitch, zemrë një ha. Që shtë taj? Hajde. I madhi Sabri Fizullahi. Hajde në mush pishti. Këta duhet me të gu që për kunder besim, që ti ma përmenë emni në emision, e i vetë njërës të ingutë, unë e i di që na bashkë ndajmë vlerat cilat duhet me qene me na përcil që partit
Nuk duhet me na da, po duhet me na bashku. Duhet me na bashku ideja dhe qëllimi për bashkë, për Kosovën, për Shqiptarin. E ky vit s'ka qeni let, po për me marë forcë dhe energji, na bashk kemi me ndëgju, of ku ka si ty o Shqipnia ime. Për krejt trevat shqiptare. Djem, se me edon e kemi far kodi. A mui mjak mu burt, a e kemi qafësh. A ma qatë dhe që ti, o ma burt, a e kemi qafësh. A një atje thëmë, ku të shkon? A për shkon ti këta taknojnë? Ja. Që që shimit? Unë e dëmi ndëgju shtu se kjo vesh ku që zi, po kam qef nga kësaj. Nuk bë pun as Vjosa Osman, as kush është e LDK-s. Qa, ki djel me LDK-n? Du më thonë, këta typët pojnë jo, e le mu qerve. Nuk bë pun. Pa, no. Qa, LDK-e me, le më se mështi më shajt. A vajnë go, a është e vërtet që këtë vetë vendosja për dilë kënë PDK, PDK janë LDK, LDK janë AK, A, kë janë vë, a, gjithë një burë, njësoj e një kej. O, besim, për që shtu të i përzi, keni bo për qëkërosh edhe njerëzve, nuk jënë njësoj. S'jon, jena ndryshe. Te ju një bo si febra, ki po a këtë febra, këtë febra të jënë njësoj. Goti, goti e më ragu, po, po, në qka në këtë febra. Këtë febra të jënë njësoj, se cilën të vetish, a jeni njësoj të në të thojnë jo, përshë që jënë njësoj. Se burat s'jon njësoj, a? Se shaka burat, shaka burat, s'jon njësoj burata, jo, s'jon të shku. E kom masken qëtu, pa e ngu kongën se kom lion. A një shko ti se ngon televizion? Ja, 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 gëzushëm jena. Besim për Gjakovë, ku qkojmë ti bol fol me mu, o shonë Gjakovë, në stanë e vanë e di që i shpirti takt bë për Gjakovë. Po. Edhe mu. Po. Njëjtë, ani? Hadet dalib, nëse e bojnë kongën ta. Ja, kongën. Edhe, s'po mu me të afu se masken, du të mi që kallaj e rame masa. Mimoz, apiuron vitin e i masin a ki zonë dherën edhe baju. A qështua, ja, dhe se ma, bëjmë e kështë, adorën, që me distancë. Haj. Të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, gjithë ju që po festoni sonte, edhe gjithë ju që keni zemrën e lëndume, e dëvrame, u uroj, që shpirtit ju shërohet, e ne bashkë të mundohemi që sa do pak të ju ndimojmë të kaloni këtë mërzi. Për ju që jeni duke festu, e për ju që jeni duke u gëzu, uroj të kemi sa ma shumë arsye me u gëzu në vitin 2021. Kjo ishte një performancë vogla e imja dhe besimit. Besimin e kam shok, e kam mik, prandaj edhe këtu sonte, ja uroj krejt matë mirat e zemrës për vitin 2021, besimit e ditës, e dita shkriju, se anise më bërë seriosisht. Faleminderit Mimoz. Orkestrës edhe gjithë juve, gëzuar për shumot me shumë matë mira vitit 2021. Mimoz Akusari, faleminderit. Çka konga Mimoz. Faleminderit.